Trajetën. Në reagimin tua ju thonin që spak dhe BKH duhet të nisë me njëherë e të hetoj kreministrin, me pak fjall. Cilat janë indicjet që ju qojnë juve në këtë konkluzion? Atëherë unë kam thonë që të hetohet në lidhje me ndjekjen e gjitha kontratave të ndryshme të lidhura nga anë autoritetave shtetërore, në lidhje me qështë dhe arbitrashtë të nënkomtar duke filluar nga kontraktimi i avokatve dhe arbitrave për të vazhduar pastaj të kë ndjekja në procedurat arbitrashtë dhe ekzekutimi vendimeve të arbitrashtë. Do të thot që në qovë se flasë për një jetim të thelluar nga bëroja e jetimi dhe spak, tu kam nërmënd të jetohen të gjitha autoritetet qëtëtërore të cilat kanë qënë të përfshirë në zbatimin e kontratave dhe pastaj në kryimin e mos marveshjeve të cilat shkojnë me një faturë financiare shumë të lartë për të aksa pë cilat janë autoritetet uh, shtetërore? Si janë, janë të, të ndryshëm, unë nuk mund të referohem një që është caktuar, në qofë se o të të bërë pytje varet pas janë organit e jetimi që e përcaktojnë rast pas rasti, por uh, normalisht janë drejtorit të ndryshme, agjensit të ndryshme, janë ministrit, autoritet shtetërore të cilat kanë pasur vendimarje. Për të vazhduar pas taj të uh, avokatura e shtetit në mënyrën se si, si ka kryer procedurër dhe tek kë e kontraktimit të avokatve ndorkomtar në mënyrën se si, si janë përzjeldur dhe si si kanë bashkëpunuar me autoritet autoritetet qëtëtërore për të arritur një rezultat i cili ka qënë uh, katastrofal, dhe më thonë, mendimin tim për, për bugjetin e shtetit.